Në pritje të Eurovision 2020, Arilena Ara merr lajmin shumë të keq. Reagon Bashkimi për Transmetimin Evropian dhe tregon vendimin e vështirë që ka marrë. Për shkak të koronavirusit, është anulluar edhe Eurovisioni. Situata prej koronavirusit ka bërë që të anullohet Festivali Evropian i Këngës për këtë vit. Eurovisioni 2020 pritej që të mbahej në Rotterdam. Lajmin e ka konfirmuar vetë drejtori ekzekutiv i festivalit, John Ola Sand. Në një deklaratë zyrtare, ai thot se jep këtë lajm me hidhërim më të thellë. Paqartësia e krijuar nga përhapja e COVID-19 në të gjithë Europën dhe të gjitha kufizimet e ndërmarra nga qeveritë pjesëmarrëse, por edhe nga ato holandeze, do të thotë që Bashkimi për Transmetimin Evropian ka marrë vendimin e vështirë që eventi të mos vazhdoj ashtu siç ishte planifikuar. Shëndeti i artistëve, stafit, fansave dhe vizitorve, si dhe situata në Hollandë, Europa dhe botë janë arsyeja pse morëm këtë vendim. Drejtori ekzekutiv i festivalit gjithashtu tha se po vazhdojnë diskutimet nëse Eurovisioni mund të organizohet vitin e ardhshëm në Rotterdam. Siç e dinim edhe më parë, Shqipëria do të përfaqësohej në Eurovision nga Arilena Ara, e cila është fituesja e